Të nderuar televizionist, përshëndetje, do të jemi bashkë në këtë edicion informativ këtu në Drita Televizion. Ju njohim me zhvillimet e ditës. Komisioni statutor gjatë diskutimeve ka miratuar propozimet e kryetarit Lulzim Basha për disa ndryshime në statutin e Partisë Demokratike që synojnë demokratizimin dhe forcimin e mëtejshëm të partisë. Në përfundim të mbledhjes e cila zgjati për rreth 2 orë, komisioni vendose të rrëzoj propozimet e Fatbart Kadilit dhe Edit Harxhit. Komisioni statutor gjatë diskutimeve të sotme ka vendosur që të kaloj për miratim nga kryesia vetëm 11 propozimet e kreut Partisë Demokratike Lulzim Basha në lidhje me ndryshimet në status. Këto propozime do të miratojnë gjatë mbledhjes së nesër me të kryesisë dhe më pas do të kalojnë kuvendit kombëtar të Partisë Demokratike për miratimin me 17 korrik. Propozimet e sjella nga Fatbart Kandilli dhe Edit Harxhi nuk janë planuar nga komisioni statutor. Antari i komisionit të përhershëm statutor Eno Bosto tha se ky komision vendosi të kalonte propozimet e Bashës që rregullojnë dhe harmonizojnë statusin aktual, ndërsa u vendos të mos kalojnë propozimet e Kandillit që ishin për rikonceptim të Partisë Demokratike. Ishin paraqitur 4 propozime nga kryetari i partisë, nga zoti Kadilli, zonja Harxhi dhe zoti Sata, të cilat praktikisht binin në 2 bloqe, nëse mund të ndajmë kështu. Në një blok që trajton statutin aktual dhe përmirëson rregullat vogla, procedura, çështje që kanë lidhje me funksionimin e përditshëm të partisë, dhe në një blok tjetër ku hynte propozimi i zotit Kadilli në një rikonceptim të plotë të jetës politike të Partisë Demokratike dhe marrëdhënies së saj me shoqërinë dhe në mënyrën se si ajo operon elektoralisht, pra dhe në mesazhin politik. Komisioni me shumicë votash mendoj t'i përcjell të kryesisë partisë nesër vetëm draftin e zotit Basha, por qëndrimi im, dhe ku flasë për qëndrimin tim, ka qënë që të gjitha, absolutisht të gjitha propozimet, jo procedurale, po politike, të cilat kanë të bëjnë me rikonceptimin e rolit të organeve të veçanta të partisë, apo diskutimi për çështje të nxehta që kanë qenë dhe në prani të fushatës fundit të zgjedhore brenda partisë, për kryetar të partisë, apo pastaj dhe më tutje çështje siç është platforma e zotit Kadilli, i cili rikoncepton Partinë Demokratike për ta rivitalizuar, siç e ka shprehur ai vetë, mendoj që duhet të jenë, dhe e thash dhe në komision, duhet të jenë që të gjitha çështjet të trajtimit politik dhe vendimarrjes kryesisë Partisë Demokratike. Të gjitha propozimet të cilat janë politike, jo thjesht ata që janë procedurale, kanë vlerë politike. Dhe komisioni vërtet mund të shprehet me një mendim të tij, pra të thotë ne gjykojmë këtë apo atë, por sigurisht që nuk mund t'ia heqin nga tavolina, nuk mund t'ia heqin nga rendi ditës nga kryesia e partisë, me të kryesisë partisë, e cilën në gjitha rastet gjithsesi do ndodhë. Në 11 propozimet e kryetarit Basha për ndryshimet e statusit Partisë Demokratike, parashikohet një kryesi më e zgjeruar, ku përveç kryetarit të Këshillit Kombëtar, do të zënë vend edhe drejtues të disa strukturave të tjera, të cilat më parë nuk kanë qenë pjesë e këtij forumi të Partisë Demokratike. Një tjetër propozim i Lulzim Bashës është që numri i sekretarëve të mos jetë i limituar, por të caktohet nga kryetari. Krye Demokrati propozon gjithashtu organizimin e Këshillit Kombëtar sipas departamenteve, ndër të tjera Basha kërkon që kandidatët për kryetar bashkisë të propozohen nga kryetari i partisë, të caktohen nga kryesia dhe lista e plotë të miratohet nga Këshilli Kombëtar. Kryeministri Edi Rama ndodhet në Athinë ku ka marrë pjesë në edicionin e 23-të Symi Simposium organizuar nga ish kryeministri grek George Papandreou dhe me pjesëmarrje personalitetesh të njohura të politikës, ekonomisë dhe botës akademike ndërkombëtare, mbi sfidat dhe projektet e post-pandemisë. Në fjalën e tij, kreu i qeverisë është shprehur se Shqipëria është në të njëjtën pikë në procesin e pranimit në BE si në vitin e kaluar, ndërkohë Rama foli dhe për mandatin e 3 dhe qeverisjen në 4 vitet në vijim. Kryeministri Edi Rama mori pjesë sot në edicionin e 23 të Symi Simposium në Athinë, drejtuar dhe organizuar nga ish kryeministri grek George Papandreou. Kryeministri Rama në fjalën e tij renditi disa nga arsyet se pse Partia Socialiste fitoi mandatin e 3, pasi u pyet nga Papandreou. Për Ramën arsyet kryesore janë ndryshimi vazhdueshëm i partisë dhe identifikimi i partisë si parti e ndryshimit dhe jo e pushtetit, ndërsa arsye tjetër lidhen me progresin që Partia Socialiste
socialiste i kishte dhënë në vendin gjatë kohës që ishte në pushtet. Ne fituam mandatin e tretë dhe besoj që mbi të gjitha ja dolëm pasi gjatë gjithë kohës kemi luftuar që të mos bëhemi asnjëherë një parti që identifikohet me pushtetin, por të mbetemi në sytë e njerëzve partia që identifikohet me ndryshimin. Dhe për ta bërë këtë, kemi luftuar gjatë gjithë kohës për të ndryshuar partin tonë. Tjetra ka të bëjmë atë që ka kemi bërë. E me sa duket, për njerëzit, është më në fund e qartë që kjo është rruga drejt progresit, se puna duhet përfunduar, e ka shumë gjëra që janë shumë mirë nga qishin, por ka shumë gjëra që duhet të jenë më mirë. Rama prezentoi më tej prioritetet e qeverisë së tij në mandatin e tretë, duke nisur nga energjia, turizmi, bujqësia, infrastruktura dhe teknologjia, ndërsa më tej deklaroi se jemi në fazën e fundit të finalizimit të shërbimeve plotësisht online. Jam mjaft optimist sepse kemi mjaft punë të rëndësishme, të cilat janë në planifikim e sipër, projekte të mëdha për turizmin, energjinë, infrastrukturën. Dhe po kështu, shumë themelet mira për kulturën tonë, gjithashtu dhe teknologjinë e informacionit, ja kemi dalë që të kryejmë një ndryshim shumë të shpejt, sa i takon qeverisjes elektronike, shërbimeve elektronike dhe faktikisht gjatë Covidit, kjo ishte ajo që na shpëtoi, pasi kishim shumë shërbime që ishin online dhe mundësin për të ndërvepruar me njerëzit. Tashmë, jemi në fazën e fundit të finalizimit të ofrimit të shërbimeve plotësisht online për njerëzit, për të mos pasur më nevojën për zyrat e shërbimeve. Nga Athina, kryeministri Edi Rama foli për mosaktimin në një datë për konferencën e parë ndërqeveritare. Sipas Ramës, qëndrimi Bullgarisë është i rezultati asaj çka Bullgaria mësoi brenda Bashkimit Evropian nga të mëdhenjtë. Kryeministri nënvizoi se jemi pengjë të nacionalizmave të Bashkimit Evropian. Së pari, më duhet të them se qëndrimi bulgar është rezultat i asaj çka Bullgaria mësoi brenda BE-s nga të mëdhenjt. Bullgaria mësoi se mund të përdorësh politikën lokale për të bllokuar të tjerët. Ne jemi gjithmonë më tepër pengje të nacionalizmeve të BE-s. Pra, praktikisht, rrugtimi i integrimit të Ballkanit perëndimor po varet gjithmonë më tepër nga nacionalizmat e BE-s. Kur flas për nacionalizmat e BE-s, e kam fjalën për nacionalizma në vende të rëndësishme, të cilat mbajnë peng udhëheqësit dhe udhëheqësit që ende nuk janë nacionalist, bien pre e këtyre lojrave të përdorje së këshillit evropian për të shtrydhur vendet e Ballkanit dhe nga ana tjetër për të treguar muskujt popujve të tyre. Kështu që Këshilli Evropian nuk është vërtet një vend ku ka një vendim koheziv sa i takon vizionit geostrategjik të gjërave. Është tashmë një vend ku nacionalizmat e BE-s përmes udhëheqësve jo nacionalist luan lojra. Kështu që Bullgaria është dëm kolateral në këtë aspekt.
Gjykata dënon me 15 vite burg efektivin e policisë në Valdo Hajdara e akuzuar për vrasjen e të riut Klodian Rasha. Për shkak të gjykimit të shkurtuar, dënimi ndaj Hajdarajt ulet në 10 vite burgi. Gjatë seancës, avokati Hajdaraj kërkoi ndryshim të veprës penale nga vrasje me dashje në vrasje në tejkalim të mbrojtjes së nevojshme si dhe I kërkoi që I riu të dënohet në minimum kërkesë që nuk u pranua. Gjykata e Tiranës dënoi sot me 15 vite burgish policën e forcave Shqiponia Nevaldo Hajdaraj për vrasjen e të riut Klodian Rasha me 8 dhjetor 2020 në zonën e Laprakës në kryeqytet. Vendimi u mor pas një procesi të gjatë që vazhdoi për gati 8 muaj. Fal gjykimit të shkurtuar, ish policit do dhuaj vetëm 10 vite burg për shkak të uljes me 1/3 e dënimit. Edhe në seancën e sotme, I riu Hajdaraj kërkoi ndjes familjes dhe deklaroi se është I penduar për atë që ndodhi, por përballë kërkimit faljes, një Deklaratë fort u bën nga babai 25-vjeçarit Klodian Rasha, Qazim Rasha, jashtë dyert dhe gjykatës ai u shpreh se gjykimi I shkurtuar u dha me një të rënd të lapsit, vrasjen e të birit, ai e quan makabritet, ndërsa tha para mediave se ai që kreu vrasjen u vesh me petkun e viktimës. Ishte një makabritet që e kreu një sekt që vetëm çdo lloj epiteti mund të vendosësh, vetëm epiteti njerëz si ja vendos dot. Ai për të cilën ti paguën taksat për të mbrojt jetën, pa turpsisht, një loj huliganit, pa drejtësisht në rrugisën e shpisë vetë, dele vret një djalë të ri në rrugisën e shpisë vetë. Kjo është një makabritet. Pavarësisht ngjarjes, pavarësisht tragedisë, arriti deri aty që viktima të marrë pozicionin e kriminelit, dhe krimineli pa turpsisht u vesh me petkun viktimës. Kjo është në 2020, është një basard, kjo është një gjarje që ka tronditje vetëm themelet e familjes sime, tronditje themelet e mbarë shoqërisë, tronditje themelet e një shtetit, edhe kjo një lëzez do të hiqet jo mu që kam varos djalin, dhe ajse më kthehet ma, unë e kam ditë që ditën e parë, por mesazhim që ka rëtu, ka qënë një dhe vetëm një. Unë e kam kërkuar gjithë ditën e parë, kam kërkuar drejtësi, po me këtë lloj drejtësie besoj se mund ta gjej as unë as kush. Klodian Rasha u ekzekutua pak para mesnatës së 8 dhjetorit 2020 pranë banesës së tij, pasi efektivi I policisë ndoqi për ta ndëshkuar në lidhje me shkelin e orës policore të vendosur për shkak të pandemisë dhe mosmbajtjes së maskës anti-Covid. Tjetërsimi I pronave në Bregdet ka quar në pranga juristin e kadastrës të Tiranës Mikel Zaho. Ai akuzohet se ka kryer praktikën e palishme të tjetërsimit me dokumenta false të një parcele prej 2000 metra shtokë gjatë kohës që punonte në kadastrën e Durrësit. Përfitues sipas prokurorisë ka qenë biznesmeni Ilias Fisheku, I cili u arrestua bashkë me dy persona të tjerë të implikuar në këtë rast. Policia e Durrësit ka dhënë informacione në lidhje me arrestimin e ndodhur në kadastrën e Durrësit, ku në pranga kanë rënë 4 persona me styre dhe juristi kadastrës Mikel Zaho. Janë arrestuar me vendim gjykate Ilias Fisheku, Giraon Aliko, Mikel Zaho, Rakip Haxhi. Prona e regjistruar është në zonën bregdetare në fshatin Vri, njësia administrative Rashbull, rreth Durrës. Është një dosje hartuar nga grupi I prokurorëve që merret me krimin ekonomik. Priten gjithashtu që të ketë edhe arrestime të tjera në lidhje me këtë dosje. Pasuria është regjistruar në kadastr, faktikisht me dokumente të falsifikuara në emër të Giraon Aliko dhe Rakip Haxhiu, ku është përdorur Photoshopi për lejen e legalizimit për objektin me një sipërfaqe ndërtimi 550 metra katror me sipërfaqe truadhi 2000 metra katror. Arrestimi I tyre u bë për vepra penale të falsifikimit të dokumenteve dhe të mashtrimit të kryer në bashkëpunim. Zau arrestua edhe në vitin 2019 së bashku me zyrtarë të tjerë të kadastrës së Durrësit, por më parë ishte tjetërsimi 68000 metra katror në zonën turistike Gjirila dhe Kepi Rodonit. Zbardhen detajet të reja nga dosja e SPAK që fundoson ish zëvëndës ministren e brëndshme Rovena Voda ndaj së cilës GKK caktojnë brëmjën e kaluar arrez shtëpije. Në dosjen e SPAK përgjime zbulojnë se si ish zëvëndës ministra ka marrë shfet dhe dhurata për të punësuar një grua në ministrin e brëndshme, duke I marrë një herë shumën prej 1000 euro shmë pasje telefon si dhe një ark me peshk.
Rovena Voda, ishte vendsministre e brendshme ra në gjurmët e Spakut kryesisht. Nga informacionit brenda akuzës mësohet se Spak ka qenë duke hetuar një tjetër dosje dhe aty zbuluar dhe marrja e rishfetit nga ana e zëvendsministres. Sipas burimeve hetimore për çështjen tjetër, ka nisur që në vitin 2019 e më pas çështja u veçua sipas hetimeve. Në 13 shkurt 2020 avokatja Florida Beu dhe Rovena Voda zhvilloi një takim. Beu i ka kërkuar që të favorizojë për të punësuar në Ministrinë e Brendshme. Voda i ka thënë që se bën dot shefe, por ta bëj specialiste diku. Rovena Voda ka telefonuar diku në departamentin e administratës publike, duke i thënë se do e rregulloj si specialiste. Majlinda ka folur me Floridën dhe sipas prokurorisë i ka dhënë shumën prej 1000 eurosh të futur në një zarf. Pas këtij momenti Florida i thot Majlindës, "Më ngeli mendja, mos duheshin më shumë para, që të paktën ta fuste në një vend më të mirë." Pas këtij momenti, Majlinda dëgjohet duke thënë se leku e hedhuin përpjet, e se tani Rovena na përgjigjet më një herë. Në 28 shkurt 2020, tre gratë janë takuar në Ministrinë Brendshme dhe Florida Beu ka aplikuar në 11 vende pune të hapura në këtë ministri. Florida ka telefonuar nënën e saj dhe i ka thënë me lekët që do të mos sjell Gerti, do t'i jap diçka asaj Rovenës që ta ndjej si detyrim. Takimi i tretë është filmuar dhe zhvilluar në portin e Durrësit ku ka marrë si dhuratë dhe një ark me peshk. Nga ana tjetër dyshohet sipas pakut që Rovena ka marrë dhe një aparat telefon. Sipas verifikimeve, Florida Beu nuk u shpan fituese në asnjë nga vendet ku aplikoi. Rovena Voda u la një ditë më parë në arrest shtëpie së bashku me dy avokatet Majlinda Hasanin dhe Florida Beun për ndikim të palishëm ndaj personave që ushtrojnë funksione publike. Një pjesë e dosjes hetimore mbi tenderin e uniformave të policisë së brendshme e cila është bërë publike rezulton se policia e shtetit ka kundërshtuar kompaninë që fitoi tenderin duke nxjerrë në pa disa problematika, sa i përket dorëzimit të mallit, kualidimit të mallit, sasitë e pritshme, pajisjet të sistemit elektronik të shpërndarjes, mirëmbajtja e sistemit elektronik, si dhe çmimet e ofruara. Janë publikuar të tjera detaje nga dosja hetimore në lidhje me tenderin e uniformave të policisë së shtetit në Ministrinë e Brendshme, ku me 10 korriku arrestuan 9 zyrtar dhe ish zyrtar të kësaj ministrie. Sipas dosjes hetimore të SPAK, rezulton se policia e shtetit ka kundërshtuar kompaninë që fitoi tenderin, duke evidentuar një sër problematikash me disa elemente të zbatimit të kontratës, konkretisht për sa i përket dorëzimit të mallit, kolaudimit të mallit, sasisë së pritshme, pajisjet e sistemit elektronik të shpërndarjes, mirëmbajtja e sistemit elektronik, si dhe çmimet e ofruara. Rezultoi se kreu i policisë së shtetit i është drejtuar me një shkresë agjencisë së blerjeve të përqendruara, ku thekson se ekziston një mospërputhje midis logjikës së prodhimit të çmimit të ofruar, duke ngritur pyetje se si ka mundësi që një këmish me mëng të gjata kushton më lirë se ajo me mëng të shkurtra, apo se si një këmish për meshkuj kushton më shumë se ajo për femra. Kostumi i motorcikletit me 9 pllaka zambrojtse kushton më pak se kostumi i patarrullës, xhupi tre çerekësh kushton më pak se xhupi i shkurtër, këpuca gjysmë dimrore kushton më shumë se këpuca taktike të tipit kambale. Gjithashtu vëren ofertime të çmimit më të lartë, kurse sia e prodhimit ishte edhe më e madhe, gjë që në industrinë e prodhimit për volume më të mëdha ofrojnë çmime më të ulta të anasjelltas, duke i bashkëlidhur kësaj shkrese tabelën e çmimeve të ofruara në mënyrë korrekte nga njësia e prodhimit. Prania e këtyre çmimeve, përveç se është risk për cilësinë e produktit, do të ndikojë edhe në llogaritjen e fondit limit në të ardhmen, kjo sepse përvojat e mëparshme ndikojnë në vlerën e kontratës, thuhet mes të tjerash në dosje. SPAK me 10 korrik arrestoi ish drejtoreshën e agjencisë së blerjeve të përqendruara Idlira Neqellari dhe bashkëpunëtorët e saj, antarët e njësisë së prokurimit Flutura Çekrezi, Anisa Bogdani, Ani Omuri, Klevis Hasani dhe antar të Komisionit të Vlerësimit të Ofertave Kreshnik Bejkaj, Fatmir Demneri, Mariglen Buzali dhe Gzimin Kaj. Këto arrestime janë bërë në lidhje me tenderin abuziv të 11 maj 2020 në lidhje me uniformat e policisë me vlerën 2.8 miliard lek të akuzuar për shkelje të barazisë në tendera. SPAK ka përgjuar dhe vëzhguar 9 zyrtar dhe ish zyrtar të Ministrisë së Brendshme, ndërsa kanë qenë bashkëpunëtorët e drejtësisë ata që kanë zbërthyer skemën e abuzimit me tenderin. Ky tender është refuzuar të firmoset nga një antar i komisionit dhe një antar i prokurimeve. Prokuroria e posaçme kërkoi konfiskimin në gjykat për një hotel, dy troja dhe një pishinë në zonën turistike të kanalit të Çukës në Sarand. Këto pasuri së bashku me një njësi shërbimi me vlerë prej 100.000 euro në rrugën Don Bosco në Tiranë, sipas SPAK-ut, dyshohet se janë pasuri të vendosura nga aktivitete kriminale shtetasve Armand dhe Gerti Marku të shpallur në kërkim në Itali.
Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar në Tiranë ka kryer hetim në lidhje me pasurinë e zotruara nga shtetasit Armand Marku dhe Kerti Marku si dhe familjarëve të afërt të tyre. Nga hetimet e kryera është provuar se Armand Marku rezultoi të jetë shpallur në kërkim ndërkombëtar nga Interpol Tirana, pasi gjykata e Milanos e ka dënuar me 6 vjet e 2 muaj heqje lirie për veprat penale, trafikim narkotikësh dhe bashkëpunim në krim. Po ashtu, Armand Marku dhe Kerti Marku janë shpallur në kërkim ndërkombëtar nga Interpol Roma, Itali, pasi autoritetet gjyqësore të Firenzës, Itali, kanë lëshuar urdhër arresti ndërkombëtar për veprën penale pjesëmarrje në organizatë kriminale me qëllim trafikimin e lëndëve narkotike. SPAK kërkon nga GJKK-ja konfiskimin e pasurisë paluajtshme e llojit trual me sipërfaqe totale 688 metra katror, si dhe objektin e ndërtuar mbi të, Hotel Harbour, e ndodhur në zonën turizëm kanali Çukës Saran në pronësi të shtetasit Petro Branko. Pasurie paluajtshme e llojit trual me sipërfaqe 688 metra katror së bashku me objektin përkatës të ndërtuar mbi të, një pishinë ndodhur në zonën turizëm kanali Çukës Saran në pronësi të shtetasit Petro Branko. Pasurie paluajtshme e llojit njësi shërbimi me sipërfaqe 51 metra katror ndodhur në rrugën Don Bosco Tiranë e blerë në vitin 2017 me çmimin 105.000. Këshilli I lartë gjyqësor kërkon zbardhjen e plotë të tekstit të këngëve që shoqërojnë videot e nën kryetares së gjykatës së Elbasanit Enkeleda Kapedani, të cilat u bën publike në rrjetet sociale 2 muaj më parë. Në vendimin e zbardhur shpjegohet se një ekspert IT duhet të merret me verifikimin e rastit, ndërkohë që kamerat e sigurisë së gjykatës së Elbasanit nuk kanë ruajtur asnjë pamje të ngjarjes, pasi memoria e tyre mban vetëm për 4 ditë. Ndërkohë që ngjarja ka ndodhur më herët. Kamerat e sigurisë në gjykatën e Elbasanit kanë memorie të pamjaftueshme për të ruajtur të dhënat, duke I depozituar filmimet vetëm për një kohë zgjatje prej 4 ditësh. Ky konstatim ka dalë në dritë nga hetimet e Këshillit të Lartë Gjyqësor ndaj magjistrates Enkelida Kapedani, një herësh në kryetare e gjykatës së Elbasanit, e cila u pezullua nga detyra pas publikimit të videove të saj në TikTok. Në këtë pamje, gjyqtarja shfaqej me veshje veprimtari provokues në ambientet e zyrës dhe makinës, ndërsa në sfond kishte këngë me tekste që KLG-ja I konsideron të padenja. Për verifikimin e rastit, KLG-ja ka kqyr kamerat e gjykatës së Elbasanit me qëllim për të verifikuar kohën kur janë bërë videot. Me vendimin e zbardhur nga KLG-ja datës 7 qershor 2021, thuhet se gjatë hetimit disiplinor janë administruar 8 DVD me pamje të kamerave të sigurisë të gjykatës së Elbasanit, nga ku nuk kanë rezultuar të dhëna të vlefshme për objektin e hetimit disiplinor, pasi memoria e tyre është vetëm 4 ditë, ndërsa videot janë publikuar në datat 14, 15 dhe 20 maj. Nisur nga ky fakt, KLD-ja shprehet se për verifikimin e këtij fakti është I nevojshëm marrja e mendimit të një eksperti në fushën e teknologjisë së informacionit. Sipas KLD-s, eksperti do të duhet verifikojë dhe të sjellë të dhëna për kohën dhe mënyrën e realizimit të videove nga magjistratja, aplikacionin e përdorur nga ajo, si dhe mënyrën dhe kohën e publikimit të tyre, ku janë publikuar ato fillimisht dhe nga kush. Këshilli I Lartë Gjyqësor vlerëson se për të arritur në një konkluzion të drejtë dhe të rregullt mbi procedurën disiplinore të filluar ndaj magjistrates, është I nevojshëm dokumentimi I tekstit të këngëve që shoqërojnë në sfond muzikor videot me imazhin personal të magjistrates, që nga ILD-ja janë vlerësuar me natyrë jo të hishme dhe të papërshtatshme për imazhin e një magjistrati. Në vendimin e pezullimit nga detyrat citohet dhe dëshmia dhe shpjegimet e dhëna nga gjyqtarja, e cila ka theksuar se videot I ka bërë jashtë orarit zyrtar me celularin e saj. Enkelida Kapedani është shprehur se ajo nuk ka llogari në TikTok, por djali I saj ka pasur dhe nuk e përjashton ashton mundësin që publikimi I materialeve të ketë ndodhur padashi ose gabimisht për të shpërndar më pas në media. Gjyqtarja ka thënë se ka dërguar 2 herë celularin në servis, por nuk e di të thotë nëse videot janë kopjuar me këtë rast. Përfaqësuesja e Aleancës për mbrojtjen e teatrit, Adriana Kalaja, pa ditë për shpifje kryebashkiakun e Tiranës, Erjon Veliaj, I cili ka akuzuar se është dënuar për mashtrim. Në një deklaratë për mediat jashtëdyerve të gjykatës, Kalaja tha se Veliaj kërkon të cënoj integritetin e saj personal, por edhe të kauzës për mbrojtjen e teatrit.
Aleanca për mbrojtjen e teatrit u drejtua sërish Këtë të Mërkur në dyert e Spakut. Avokati Aleancës Adriana Kalaja depozitoi në prokurinë e posaçme padindaj kryetarit Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj me akuzën se ka shpifur ndaj personit të saj. Gjithçka ka ndodhur një ditë pas intervistës së Kalas në një nga televizionet shqiptare lidhur me vendimin e kushtetueses për teatrin. Veliaj është shprehur se Kalaja është dënuar për mashtrim. Kjo e fundit duke folur për mediat lidhur me padim për shpifje ndaj Veliajt, e sfidoi publikisht të publikojë vendimin e gjykatës që vërteton pretendimin e tij. Pas datës 2 korrik, ka filluar të sulmoj në shkeljet plot të etikës, në shpërdorim të detyrës, të sulmoj, të fyej, të shpifi nga ndaj gjithë aleancës, sepse fitoria e 2 korrikut në gjykatën kushtetuese ka bërë që Erion Veliaj të di mirë përfundimin e kësaj gjëje. Kështu që një ditë mbas intervistës time në televizionin tuaj në MCN, ai u shpre se përfaqësuesja e Aleancës, pra i tha drejtuesës së emisionit, zonja që ju flisni, është e dënuar, është e certifikuar nga gjykata me veprën penale të mashtrimit. Ne kemi bërë gjithë veprimet tona, para dhe pas datës 17 maj, kemi ardhur në dyert e drejtësisë, kemi treguar dhe argumentuar gjithë veprat penale që ka kryer Erion Veliaj, ndryshe nga ne, ai është një burracak, është një njerëz që godet poshtë, shpif në sytë e opinionit, duke dashur të uli jo vetëm nivelin e integritetit tim, moral, nivelin e besueshmërisë që ka aleanca dhe figura ime personale në sytë e mbështetësve, duke bërë që ne jemi njësoj si të tjerët, jemi dënuar nga gjykata, jemi njerëz me precedent penal, dhe në këto kushte unë kam argumentuar dhe e konsideroj si shpifje ndaj personit tim, por i cili cënon jo vetëm integritetin tim moral, po cënon dhe integritetin moral të gjithë asaj betejë që ne po bëjmë. Fill pas vendimit të gjykatës kushtetuese që pengoi ndërtimin e teatrit të ri kombëtar, kur e bashkiaku i quajti antarët e AMT-s Budallëi dhe Hajvan, duke u referuar indirekt Kalas, ai tha, ka me styre edhe të dënuar për mashtrim. Për të 18 ditën radhës, asnjë humbje nga COVID-19 në vend, teksa Ministria e Shëndetësisë raportoi 8 raste të reja infektimi të regjistruara në 24 orët e fundit. Gjithashtu tha se 6 qytetarë janë shëruar plotësisht nga virusi, ndërkohë që në spitalin infektiv vijojnë të marrin trajtim spitalor 8 pacientë. Ministria e Shëndetësisë njoftoi se sërish nuk ka patur asnjë humbjete nga COVID-19, duke bërë që numri total i viktimave që nga fillimi i pandemisë të mbetet në 2456. Në 24 orët e fundit rezulton se janë kryer 4136 testime, nga të cilat kanë rezultuar pozitiv me COVID-19 8 qytetar. Konkretisht u identifikuan 4 raste të reja infektimi në Tiranë dhe nga një rast në Durrës, Elbasan, Saran dhe Kolonjë. Në spitalin infektiv rezulton se po marrin trajtim spitalor të specializuar 8 pacientë. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar nga virusi dhe 6 qytetar, duke çuar numrin e të shëruarve në 130.059 që nga fillimi i epidemisë. Aktualisht janë 101 pacient aktiv me COVID-19 në të gjithë vendin, ndërkohë që numri i rasteve pozitive në total ka shkuar tashmë në 132.616. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju bëri apel qytetarëve që të vijojnë të zbatojnë me përpikmëri rregullat për parandalimin e COVID-19 dhe të mos neglizhojnë asnjë shenjë të sëmundjes. Kosova për të disa të nditradhas dhe vijon të mos ketë asnjë viktim nga COVID-19, ndërkohë që në 24 orët e fundit u tha se janë regjistruar 12 infeksione të reja me koronavirus, ndërsa 14 qytetarë rezulton se kanë fituar betejën me virusin duke u shpallur të shëruar plotësisht. Ministria e Shëndetësisë në Kosovë, duke i referuar të dhënave të Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike, njoftoi se gjatë 24 orëve të fundit janë regjistruar 12 raste të reja me koronavirus pas testimit të 1421 qytetarëve. Në njoftimin e Ministrisë së Shëndetësisë u bë gjithashtu e ditur se brenda 24 orëve të fundit sërish nuk është regjistruar asnjë humbjetje nga COVID-19, duke bërë që numri total i viktimave të vijojë të mbetet në 2264.
Në 24 orëshin para prek si pas njoftimit, 14 pacient u shëruan nga viruse, duke çuar numrin total të të shëruarve deri më tani në 105.509. Raste aktive në Kosovë aktualisht janë 106, ndërkohë që në total, Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike ka konfirmuar 107.879 raste infektimi me koronavirus në Kosovë. Fushata e vaksinimit ka nisur në fund të marsit, ndërsa imunizimi masiv ka filluar në Kosovë më 15 qershor. Dy vaksinat që po jepen aktualisht në Kosovë janë Pfizer-BioNTech dhe AstraZeneca. Rezulton se në total deri më tani janë vaksinuar 282.180 qytetarë. Zvitra vion të ketë një rritje të shifrave nga COVID-19. Në 24 orët e fundit rezulton se janë regjistruar 527 infeksionet të reja me koronavirus, raportoj kështu Zyra Federale e Shëndetit Publik. Këto shifra vinë si rezultatit estimit të 21.867 qytetarëve. Fatmirësisht në këtë interval kohor rezulton se nuk është shënuar sërrisht asnjë humbje nga koronavirusi. Aktualisht raportohet se 79 persona janë duke u trajtuar në spitale për COVID-19, prej të cileve 9 pacient u shtruan vetëm në 24 orët e fundit. Mëtej u tha se shtretet e kujdesit intensiv në spitale zviceriane janë aktualisht të shfrytzuar në shkallën prej 71%, ku 3% janë të zënë nga të sëmurët nga COVID-19. 17 shofer të arrestuar, 35 leje drejtimi të pezulluare dhe 1789 gjoba të vendosura. Është ky bilanci 24 orëve të fundit i paraqitur nga policia rrugore në vendin ton. Uniformat blu theksuan se vihet re një ndërgjegjësim i madh i qytetarëve në luftën kundër shoferëve të papërgjegjshëm, ku fal tyre janë evidentuar dhe ndëshkuar disa drejtues mjetesh për manovra të rrezikshme në rrugë apo garazh shpejtësie. Dy shoferi janë gjobitur pas janë kapur duke bërgar me njëri tjetrin në qytetin e Tirandës. Kanë qënë qytetarët atë të cilët kanë njoftuar policin, të cilët më pas bënd të mundur kapjen dhe ndëshkimin e tyre. Në bilancin ditor të bërmedie nga policia rrugore, rezulton se 3 rastet të sjelljeve krejtësisht të papërgjeshme nga shoferët ja sinjalizuar nga qytetarët që kanë të bënë krejtësisht me manovrat të rezikshme në rrug. Interesante është fakti se shoferët e shtojnë dozën e papërgjeshmërisë së tyre duke tentuar që të korruptojnë policët. Në total, gjatë 24 orëve të fundit, rezulton se janë gjobitur 1789 shofer, si dhe janë pezulluar 35 patente nga të cilat 26 për drejtimjeti me shpejtësit e normave të lejuara dhe 9 të tjera për drejtimjeti në ndikimin e alkoolit. Gjithashtu gjatë 24 orëve të fundit janë vënë pranga 17 drejtues mjetesh, nga të cilat 6 për drejtimjeti në gjendje të dehur dhe 11 të tjerë për drejtimjeti palejuara. E drejtime. Një 47 vjeçar u arrestua nga policia e Fierit pasi kishte përshtatur lokalin e tij për shpërndarjen e lëndëve narkotike dhe për zhvillimin e lojrave të fatit. Në pranga u vendos Festim Dhima, banues në Kurian Roskovec. Gjatë kontrollit të ushtruar në lokalin e tij, policia gjeti dhe sekuestroi disa doza kokaine dhe kanabis. Festim Dhima, 47 vjeç, është arrestuar ditën e sotme pasi kishte përshtatur lokalin për shpërndarje të lëndëve narkotike dhe lojra të palejuara. Specialistët për hetimin e narkotikëve në Fier në bashkëpunim me komisariatin e policisë dhe me forcat të posaçme Shqiponia, në vijim të goditjeve kundër aktivitetit kriminal në fushën e shpërndarjes së lëndëve narkotike, bazuar dhe në informacionet e siguruara në rrugë policore se në një lokal në Roskovec shpërndaj lëndë narkotike dhe organizoheshin lojra të palejuara, kanë organizuar punën dhe si rezultat është bërë arrestimi në flagrant. Si shtetasit Festim Dhima, 47 vjeç, njofton policia. Arrestimi i këtij shtetasi u bë pasi në ambientin e lokalit në pronësi të tij u gjetën doza me lëndë narkotike, kokainë dhe kanabis sativa. Gjatë kontrollit në lokal u gjetë dhe sekuestrua në cilësinë e provës materiale dhe një valizhe me zare dhe fisha të ndryshme, si ato të lojrave të fatit të pokerit që shërbenin për të luajtur bigjoz. Materialet proceduriale do të kalojnë prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë në Fier për veprat penale, prodhim dhe shitje narkotikëve, nxitje për përdorimin e drogës, përshtatja e lokalit për përdorim droge, organizimi i lojrave të palejuara dhe vënja në dispozicion e lokaleve për lojrat palejuara. Ecim me të tjera informacione.
Dalin analizat mikrobiologjike të monstrave në lidhje me rastin e helmimit të banorëve në komunën e Deçanit në Kosovë. IKSHPK bën me dije se analizat kanë dalë negative dhe uji në Deçan nuk është infektuar, por analizat të tjera do të vazhdojnë të bëhen për të gjetur shkakun. Hetimet për helmimin e 1500 personave në Deçan dhe supozohet se ato mund të jenë shkaktuar nga uji në bazë të analizave mikrobiologjike kanë rezultuar negative. Instituti Kombëtar I Shëndetësisë Publike të Kosovës ka bërë të ditur se në bazë të ekzaminimeve dhe rezultateve paraprake, uji nuk ka asnjë lidhje me epidemin në Deçan. Lidhur me situatën, ka reaguar edhe drejtori I institucionit Kombëtar të Shëndetësisë Publike Naser Ramadani, I cili u shpreh që në fillim se rastet në Deçan nuk japin një pistë se helmimi ka ardhur nga uji. Duke folur për mediat vendase, ai theksoi se kjo nuk do të thotë se infeksioni nuk është nga uji, por se analizat të tjera do të vazhdojnë të bëhen për të gjetur shkakun. Rezultatet laboratorike që kanë dalë sot flasin për momentin se nuk kemi asnjë pistë të helmimit hidrik, por kjo nuk do të thotë se nuk ka infeksione hidrike, por kjo do të dalë pas analizave permanente si të ujit ashtu edhe të analizave të pacientëve. Do të informohemi në kohë, ka thënë ai. Duke folur për mediat në Kosovë, infeksionisti në spitalin e Pejës, Halil Komoni, thotë se nuk ka vend për panik me situatën e helmimeve në Deçan. Gjërat fillestare flasin për një fatkeqësi elementare natyrore, bëhet fjalë për një epidemi hidrike. Sipas të gjitha gjasave, mirë por nuk ka hapësirë për panik, por ka hapësirë për ndihmë dhe solidaritet, tha Komoni. Kujtojmë se ditën e djeshme, kryetari I komunës së Deçanit, Bashkim Ramosaj, ka shpallur gjendën emergjente. Të nderuar teleshikues, kishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj dhe bashkë më takofshim.